Të nderuar televizionistë, ju përshëndesim. Është e martë, në orën 21 të mbrëmjes ne takohemi për të përcjellë tek ju emisionin Dyrrah. Në këtë emision sigurisht vijnë emra të shquar, figura të cilët kanë dhënë një kontribut të caktuar në sfera të ndryshme të jetës zhvillimore të Durrësit dhe emrin e sotme ne do të bashkëbisedojmë me një zotëri dhe kam dërin dhe kënaqësinë të prezantoj për ju zotin Thoma Berberi. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Thoma. Mirëmbrëma, mirësevgjeta. Zoti Thoma është konsultori I badiskafit të parë, si edhe pionier I mjeteve nën ujore, një fushë të cilën edhe faktikisht në emisionet tona nuk e kemi trajtuar, është disi e veçantë, shumë interesante dhe do kisha shumë dëshirë që të kishim edhe vëmendjen tuaj të nderuar teleshikues. Atëherë, kush është zoti Thoma Berberi për të gjithë ata që na ndjekin? Thoma Berberi ka lindur në 3 mars 1950-ësh, është lindur e rritur në Durrës, edhe I shkolluar po në Durrës, me gjithë familjen, dhe përfundimisht kam pasur pasion detin, që I vogël. Gjithmonë shkonim me shokët në det, mirë po na bënim përshtypje kur bënim disa zhytje me sy hapur që nuk shikonim, nuk merrnim atë që donim ne, me një fjalë. Dhe arritëm duke parë edhe në televizion që të sajonim disa maska që të zhytheshim dhe kjo na bënte të mundur të sodisnim bukuritë nën ujit. Me këtë pasion të ngulitur, vazhdonim gjithnjë dhe donim t'ja bënim të ditur edhe të tjerëve. Në një farë mënyrë dëshironim që këto bukuritë nën ujë t'ja demonstronim dhe të tjerëve. Përfundimisht arritëm për me marrë kontakt me punojësit e kinostudios. Në fillim biseduam me një nga regjizorët e shquar të kinostudios, Dimitër Anagnosti, I cili ishte edhe nga bregdeti I jugut dhe ishte shumë I apasionuar edhe vetë për pamjet në nujore. Ai na prezantoi bashkë me disa të teknikës të kinostudios në atë kohë. Flitet për vitin 1969. Atëherë, në këtë kohë, ne bashkëbiseduam me ato, morëm për masat e aparatit Ariflex 35 që punon të kinostudio, I cili relativisht kishte për masat mëdhaja dhe duhet që të futeshin në një kamër që a ne në atë kohë quajtëm box. E futëm në këtë box, I cili ishte I pajisur me një xham për para, që të ndante objektivin nga ujë, dhe kuptohet që duhet ishte hermetik. E realizuam këtë, dhe fillum me bëtë disa prova. Por më seriozja e kësaj pune ishte sepse ne shkum në Karbron, në Bristan, dhe atje duke filmu, nuk arrinim dot që në skermën e ekranit të kishte një stabilitet, sepse pajisja që bëm ne, në uj, lëviste dhe nuk ishte, si të thuash, stabil. Kështu që na u desh të bënim disa prova të tjera me I shtuam disa stabilizatorë që I thoshin, por prap nuk arrije kjo punë. Dhe pa pritur, thamë dhe bëjmë një batiskaf. Atëhere, edhe vetë ato të kinostudios e këto flistin, thoshin, por ishte pa mundur që mund të realizojë një gjë e tillë, sidomos me forma privatisht. Po. Forma vullnetare. Megjithatë unë këm gula dhe duke u menduar në atë kohë kisha edhe një shok oficer
i cili kur mori vesh se doja që të bëja një batiskaf për të bërë këto xhirimet, më thot, mos ke luajtur gjë më sot se vetëm pse ka dal nga nëndecja, një sovjetik e kanë bë dy herë, ka dal dy herë hero të Bashkimit Sovjetik. Ti thu do të bësh nëndecje, se batiskafi nëndecesh. E me gjitha të unë vazhdova si që kisha ato mendime, dhe për të realizuar këte, mendova dhe takova Ilir Hoxhën, i cili në atë kohë punonte në UMB në Durrës, dhe bashkë bisedova me atë për shumë probleme kështu, dhe ai ishte tepër entuziast. Shkuam në kantierin detar ku ishte agroni drejtor dhe vendosëm agron fishta dhe bashk me Ilirin ai na tha që do të na ndihmonte, do të na inkurajonte dhe do të bëj ç'është e mundur për të realizuar këtë mjet që dukesh për kohën shumë i habitshëm. Ndërkohë vazhduam nga këto të kantierit detar, më shumë që kemi bërë disa konsultime, sepse nuk mund të bëhesh me të gjithë kjo punë, ishte një inxhinier i ri, Fatmir Dragu quhet, i cili na ndihmonte për këtë punë me anët teorike më shumë. Mirë po, mundësit e kantierit, mbasi marrum vizatimet, të cilat unë e bëra si projekt dhe si detajim projekti, ndërsa për ta kontrolu, ja dhanë po Fatmir Dragut, këti inxhinierit, për ta kontrolu se si ishin bërë logaritjet dhe të gjitha këto realizimet teknike. Dhe dilte që në kantier detar, ishte vërtet nuk mund të arrinim dot që të bënim kupolat, të cilat do vendoseshin cilindrit, një kupol lartë, një poshtë, dhe do kishte një bukaport që i thoshin, që hapesh dhe mbyllesh për ty njerëzit. Njëkohësisht do kishte edhe 5 dritare, obla, që të shikoje në ujë. Atëherë kjo puna e kupoleve ishte vështirësia më e madhe. Me gjithatë, ne kishim arrit, do më thonë, me pa këto bunkerët, kanë kupol metalike. Dhe këto prodhoheshin në Tiranë në një repart të cilit kishin një presje që e quanin boldrin. Dhe morëm materialin ke kjo në Tiranë së bashku me Ilirin, shkuam atje dhe na i bën ata punëtorët e kësaj presës madhe të dyja kupolat. Merë me mend kur i qumë në kantier detar, mendonin të gjithë tani që këto janë realizu në Trieste, jo në Shqipëri. Dhe i vendosëm, barum punë me ato, i bëm të gjitha saldimet që ishin të nevojshme dhe erdi puna pastaj për punën e xhamave, të oblave. Problemi ishte që ne mund të venim çdo lloj xhami atje, por duhet që t'i duronte presionit, sepse ne kishim vendosur që ky mjet, ky batiskafi të zhytet deri në 50 metra. Dhe nuk po arrinim do të gjenim, morëm disa oblat të, që ishin prodhu në Francë dhe nuk e di me çfarë pajisje që kishin ardhë këtu që na qëllun me i pa dhe i bëm një provë, i bëm një tip bango prove cilës i vendosëm këto xhamat dhe i ushtruam presion nga jashtë. Mirë po, këto nuk arrinte më shumë se 12 atmosferë.
12 atmosfera në fakti korespondon një thellësie 120 metra. Por batiskafi duhet që të zhyste sipas llogaritjeve që kisha bërë unë dhe që ma kishin pranuar në një thellësi domethënë 50 metra me koeficient 4. Atëherë duhet duroshin deri në 200 metra që të bëj realizimi. Dhe nuk ishte mundur. Megjithatë, arritëm që të bënim një formë, sepse në këtë kohë kishin filluar me bë lente në fabrikën e xhamit në Kavaj. Këto lente ku bëhej reparti që bëheshin këto lente punonte një djalë nga Durrësi dhe me ndihmën e atij ne shkuam atje, I derdhëm në formë të oblave dhe kur them në formë të oblave sepse këto xhamat duhet që përveç që të duronin vetë presion, po duhet bënin dhe hermetizimin që mos futesh ujë nga ana e brendshme. Unë në fakt në një revist pa ta parë Jacques Picardin që ishte me gjithë tiatin, duke parë, duke kontroluar një xham. Dhe xhami që ato kishin prodhuar ishte konik. Domethënë tamam si kon. Me trashi nuk më kujtohet dhe atje nuk e jepte ke ato prospektet që kishin para ne. Atëherë dhe këtë konkiljen ose formën ja bëra në formë të tillë që të vinte konik. Dhe I vendosish një garnicion që sa më shumë të rritet presioni, aq më shumë e shtynte dhe nuk mund të hynte ujë. Kur e vum në këtë bangoprovën që patëm bërë kastile, I vendosëm presion të jashtëm, për çudin ton arriti deri në 28 atmosferë, do më thonë 280 metra, I takonte, gjë që na la të habitur, se edhe tashi nuk mund të realizojmë dot një gjë të tillë. Sepse ai xhami kishte diametër 150 cm. Kështu që, më falë, 150 tashi? 150 mm. Mm. Dhe, do më thënë, kjo kuptohet që sa më shumë rritet sipërfaqja, aq më shumë rritet presioni. Do më thonë, ai xham duhet të duronte në thellësinë 10 metra, që është një atmosferë, ai duhet duronte një forcë shtypse rreth 1 ton afërsisht. Një ton që duke bërë llogaritjet e sipërfaqes me presionin. Atëherë vendosëm që këto xhama do të ishin në rregull dhe I morëm I çun përsëri në Kavaj, të cilat I bëm më shumë transparente. Ke ky reparti lenteve I polarizoheshin, I thonin ato në gjuhën e vet, që të bëheshin më të dukshme. Dhe kështu në përgjithësi në atë kohë arritëm që të bënim një provë të parën. Në këtë kohë vjen një person nga komiteti I partisë e asaj kohë, shikon provat dhe shkon I thot sekretarit parë Mjellaqit që ka qenë, I thot, kshu, të gjëra I mora vesh ma vonë, mi po dhe ajë si duket nuk ja kishte shpigu mirë, dhe më thret Mjellaqi, shkoj në atje në komitet partijës, them drejtën gjithë frikë, se sa po kishim zgjidh edhe punën e elektromotorve, I kishim marë në një ndërmarje, për t'i vendosë atje që të punonte me ato bateri të veta që kishte në konstruksion në batiskafi.
Shkova, më priti a I ndimësi vetë, sa hyra këtë dera, në mënyrë aktoreske mund them, qohet mje laqi, mje dorën e parë që nuk ishte punë për keqë. Ngele kështu. Dhe gjë tha, ka mërë veshta që do me bëj një batishkafë. Po, I thash. Po, e din që është batishkafë, I thë. Dhe filloj me më shpjegu. I thash, në qofë se dëshëroni ju, shoku sekretar, mund vini të shifni në I provi, I thash. Pse, tha, ki bo në gjo me hekra, kështu, tha, është maru, tha. Po, I thash. Nesër në orën 7 mjesit, tha, jam atje. Për gjithnotën, lajmërojnë drejtorin agronfishtën e këto tjerët, njoftojnë gjysmën e kantierit, fillon pastrimet në kantier radikale, duke bërë pastrimet që mund ishë, se do vinë të sekretari parë. Ndërko, e bëm gati, erdi sekretari, morëm vinqin, e ullëm në det, bëm disa zhytje, disa prova, disa gjëra aty, dhe ndërko, për mu mjafton, thot ky, po unë tani do njoftoj qeverin, thot, sepse, që, qarë doni ju që të pregatitet për inaugurim, thot, atash, gjitha gjërat janë gati, vetëm paraqitja jashme që duhet lyme boj, duhet bo, si mas një dizenju që kishim bone. Gjitha këto nuk janë asgjë, tha. Më thuj ç'a doni në gjë që t'jeni gati, tha, dhe sa kohë. Ja futa kohë të thash për 10 ditë. Se ato për 2 ore lynin, si ishte në një problem. Gjithsesi të kishit përpara kohën për të kompletuar diçka. Dhe kështu u tha, kështu u bë. Erdhën pastaj gjithë këto, jo Rita Marko, jo shumë nga këto anëtarë të byrës politike që kuptohet, ishin vetëm për të pa dhe për kështu. Mund të them një kuriozitet. Një nga këto inxhinierët e kantierit, që ishte edhe si kryesor, nuk ishte optimist dhe nuk ishte qef, megjithëse I kishte pa dhe provat e këto tjera, dhe nxjerr një fjalë të pamatur. Thot, kur të zhytet ai batishkafi, thot, pjesa e poshtme do shkoj sipër dhe pjesa e sipërme do iki poshtë në mënyrë kaotike, thot, sepse humb të gjitha ekuilibrat. Ndërkohë, I shkon fjala në vesh sepse nga frika me që vinte Ilir Hoxha me mu, I shkon deri kja ato të mëjt fare. Edhe bëjnë një mledhin në rang republike, komplet të kryinxhiniera, drejtor të gjithë ndërmarjeve mekanike, plus, kur them të gjithë, edhe këto të korqës, ajo uzina traktorve, tankeve, gjithë që a ishin, të gjithë kryesorët atje. Edhe, unë thrasin, rrugës, më fletë Pilo Piresteri, ka qenë drejtor ke ajo aty. Kja jo zinë. E ti e bo, tha? Po, I thashun. Hajde, hajde, thash na ke bërë, na lojtë nga mënd e kokës, tha, se flishtu I qikur qashë. Qa ka I thashun? Ja ta themi, tha, atje. Dhe më hypër në një podium, për të folë. E më thot, pytin e parë që më bëri palimiska. Po mirë, tha, si do t'a bësh, tha, se kur të zhytët a I tha, mund të shkoj pjesa e poshtë me të shkoj sipër, tha, dhe pjesa e sipër me mund të shkoj poshtë. Kam qeshme të madhe dhe I nevërkosë në fakt, sepse e kuptova kush e kishte thënë atë, dhe më kanë kapë në një fotografi shu me nevrik të paqë. Tremtuar, po. Pse më tha? Dëgjoj, tha, asnjë nuk do pyes nga ju. Kisha marrë dhe unë për Skoti, edhe një njëri kështu. I thashe, unë do pysë që vëmë Pilo, I thashe. Po më tha aji që, po, unë që të një, do them që unë jam një kotë.
Ha, tha Pilua, edhe u drejtua kështu, lëvizë dhe njëra të kapele, dëgjoj, tha shoku Pilua, po të marim një top futboli, kjo vlen edhe për gjithë tjerët, dhe t'i vendosim një plumë, sepse topi nuk zhyzët, t'i vendosim plumë që të zhyzim, ka mundësi që ky plumë i kur zhyzët dali sipër, komplet e gjithë salla duke qeshmet, madhe dhe ashtu, dërsa kuptohet që mori një goditje të rëndë dhe e inxhinieri që i kantierit që nuk ishte i cili më vonë, kur donë të ndërton të anien pëllumbare, nga turpi nuk vindë të do të vetë të unë, edhe më qonë dy persona për të marë logaritje të enve në presion që do bësh, ania pëllumbare ka një barokamër, në të cilën pëllumbarët futen brënda kur dalin nga deti për të bo atë desaturizimin. Është problemi gjatë me e spjeguatë, se nuk është. Dhe kërkon të atë formullën. Unë ndërko nuk u të regova shumë këshu, ja dhash për me të shkuajtë me shkrim dore, të dyve. Dhe Fatmir Drago, që në vitëzor që ta largojshë për adhan, ishte me gjithat e vajiden, vajide pishin. Atëhere, kur ja qunë ati, nuk ja kishte pranuashtu. E më thot mu, ke mundë që i thot që të nga të regosh librin, dispensën, ku e ke marë, se kishin marë vesh që unë kisha hapa to literaturat e kohës, po sidomos ato ruset që ishin për të vodë një lotë ki, që janë për nëndecet, dhe faktikisht unë pata gjetë një liber, manual i mekanikut, i bëm nga Qesk Bazdari, që thoshte në 2-3 faqe aty, logaritjet e enve në presion, dhe jep të shëmbujt të presionit i ashtëm dhe të presionit brëndshëm. Do më thonë ena kur punon nën presion dhe kur punon me presion të shtytës. Dhe nuk e dhash. Ashtu e zbatoj, përstaj vetëm atë me shkrimdore. Po. Ndërkohë, Zoti Thoma, a u bë funksional batiskafi? Pa tjetër. U bë dhe dha disa rezultate që për kohën ishin shumë të avancume. Me gjithët e ka disa skeptik që në atë kohë fluturonin, për shemë për e marë në gojë një që shkrimtar, për për mu e shkrimtarucë, cilin e mora për dore, me gjithë se ka moshën time, e futa mre në batiskafë, që në batiskaf përveç se me edhe dy vlezve të një bashkë me këto nuk hynte do të njëri tjetër, po nuk e lejo shonë, se duhet siguria. Edhe lëvizëm, shku më bëm disa fotografi, dollën këshkenca dhe jeta, fotografi të para në New York, duke fluturu me këto këshu. Me gjithë dhe ato thjesht ishin fotografi dhe nuk ishin, por problemet e tjera dhe më kryesore ishin këto, pastaj që filluan nga institucionet. Për kërkimin e mineraleve në det, të naftës, të mineraleve të tjera, përdoresh përveç metodave që kanë ato të naftës me sismikën e me këto, dhe metodat gravimetrike, për të cilat nuk mund punon të dotë, gravimetri nuk mund punoj dot në anije, sepse gravimetri është një pajisje që do një qetësi absolute. Atëhere, e vendosëm brënda në batiskaf, dhe aji operatori që quesh i gravimetri, të quesh operatori, u fut bashmën e dhe bëm disa prova këtu në dalje të Durrësit, të cilat dollën shumë mirë. Por, du të them këtë, që për pare se të futesh aji operatori, nga thashe themet nga këto të tjerat,
kam pi gjys kilo rakitha, kështu që mos çani kokë dash orë të mren, jam rahat fare. Kur dolën e morën për 500 pastaj, dukeshin ato grafikat që kishte regjistruar ai, sepse gravimetri thashë që ndonte në universitet dhe nga universiteti morëm që bëm këto provat. Po. Ndërkohë pastaj erdhi Piero Milkani. Regjizori i famshëm. Regjizori i famshëm i filmit Ball për Ball. Dhe na thirri pim një kafe ke Volga, që e thoshin atëherë. Dhe po bisedonim që tani erdhi koha tamam ta përdorim batiskafin me aparatin Ariflex 35 që nuk mundem dot me bëj gjë atëherë. Vëm edhe në plan një gjërim filmi dokumentar bota bimore shtazore në nujt, por kryesorja që intereson të Pierrot ishte kjo që të futeshim me batiskafin dhe të fuste aparatin mren Ariflexin për të gjiru. Dhe i thash nuk ka problem fare, ne prandaj dhe diametri i aty në oblave u bëj 150 sepse diafragma aty aparatit duhet ishte aq. Po. Atëherë shkuam në atë në Pashaliman. Ndërkohë bëm një provë ke ura e nëndeseve, në fillim të urës ishte një 8-9 metra thellë. Ne u futa unë me Piron, sepse Piro duhet të bënte matjen e fluksit dritës me ekspozimetër për të ditë këto që ju mund të dini më mirë gradimin e aparatit, do më thonë se si duhet punoj. Mirë po, që ndodhë tani? Kur u futa unë Piro, ishte dhe kryinxhinieri bazës në ndeseve me ne. Duke u zhytë çdo një metër, komunikoni me ato lartë, duke thënë thëllqia 1, thëllqia 2. Ku arritëm ke pesa, stop, ke vazhdo, dhe përshkonim ke 7 që ishte dhe takonte. Po. Ndërko, një nga këto vlezit e mi Niko, vjen zhytet nga lartë edhe futet ke shikon ke obla. Ndërko, shikoj Piron që ngeli, qa ke i thash? Se unë e pash, qa ke i thash? Thash nga impresionet, nga këto gjonët, shitha, po është Niko më i thash. Më mori telefonin nga dora, ju lutë Dëshamirori në të kohë ishte komandanti flotës aty dhe ishte edhe përgjisi i gjërimeve. I thot të aman të lutëm, thujt të futet dhe hera i vlaj majtë, thot që unë thot nuk e kam ndjerë në herë vetën, ka që vite, më fantastik se të shi. Mu duk vetja thot, si Jules Verne ke 20.000 lekë në ndet, kër i vjene hidranti ke oblët asaj nëndesës në Tullus, me atë kapiten Nemon me këto këshu. Edhe u futaj prapë, por doli që i për Piro, unë jam mrekullu, tha, kjo mund bëjë shumë gjëra, tha, kjo është një gjë tepër fantastike, sepse ishte një gjë që a i me një angth duke prit me pa atë shigjetën e ekspozimetrit, a i vjen balë për balë. Dhe i habitet, pa. Pas taj dollëm në detë për të bërë gjirimet. Plani parë du të bëj dalja e silurit nga nëndesja. Atëherë u vendosë që ne duhet të rinim rrëth 1.5-2 metra largë, që kur të dilte siluri, Piro do të filmonte, se i filmonte vetë Piro, jo qashku që ishte operator. Atëherë, doli e filmumë shumë bugur, jashtë mase bugur. E dyta, duhet të gjironim kur thotë
ai komandanti atje që në ndeshje 105 për lëndron dhe të hapur, ni duhet të gjironim në ndeshjen e zhytur, e cila do kalon të paranesh. Edhe vendosëm në event që, kaloi në ndeshja, ndërko është duket ajo se me ato efektet që ka, dhe numri I nëndeses, gjitha këto me fjalë dolën shumë bukur. Gjëja më që nuk e bëm dot si duhesh, ishte se Piro kishte qef që të merte nisjen e nëndeses me eliket. Do më thonë, kur fillonin të gjeronin eliket, a I donde të filmonte. Dhe na vendosi neve poshtë timonave I themi të thëllësish, janë timona për martas gjata dhe të thëllësish, ose të ngretis, ose të ullis. Atëhere, gjoja që u habita dhe unë, sa merte në ndeshja që njështë të motorët, ne në qonë të s'poston të ju. Kurse edhe thash, si boj, po u lajgonë të në ndeshja, edhe ne në odukë të sikur për lëvisim ne, se ishim në nuj. Dhe to ishin ato, dhe më thonë, momentet kur është vënë në punë dhe është më shumë që I ka është vënë në punë dhe është qëllimit bukur. Dhe I qëlloj shansi për shumë që gjirum këtë film që është I famshëm. Pa, pa, pa. Ndërko për të tjera momente është përdurur badi skafi? Dhe deri kur ka funksionuar dhe teme kështu? Deri në cilin vit? Ne deri në vitin 82 e kishim depozitu, si të thush, në një nga këto magazinat e kantierit, se ndërkohë ne kalum pasaj në këto grupet shkencore që ishin ngrejt për ushtërin. Dhe grupet shkencore në fillim ishim dy, një në Tiran dhe një në Durrës. Në Tiran ishte vetë Ilir Hoxha, drejtor, jo drejtor, se ishte përgjegjës grupi, kurse në Durrës isha unë dhe kishim për detyrë që të realizonim një mjet tjetër në New York, që unë ngula këmë dhe quaj të nëndese, dhe kuptohet që ma mirë atunë, sepse dhe I liri, bizedon të si duket dhe me babën e vetë, mund të themë, dhe nuk më ngasmonin që qëfar dhe bërë, si dhe bërë. Në fakt, ishte dhe këshu investimet pa kontrolushme, nuk ishte që ne të përfitonin, por më shumë të bërënit për pasione dhe të ndërtonin. Arritëm që të ndërtonin, të bëmë projektin në një kohë shumë të shkurëtër, bëmë projektin dhe unë me sensin praktik arrita në një kohë shumë të shkurëtër të bëjë maketin e nëndeses. Kuptohet që morëm lejet pësashme, shkum në pashaliman të nëndeset dhe atje dhe fotografum edhe bëm disa skica që në duheshin një kosisht edhe për me pa ndërtimin si mund të funksionon të sa më mirë. Dhe arritëm që bëm, do më thënë, maket një afërsisht ke 2 metra I gjatë, me një gjërësi ke 400 mm, që arritëm ke një peshk afërsisht ke 250 kg. Kjo nuk është sepse, kjo pesha nuk është se duhet pajisit që kishtë mërën kjo maket peshonin kaqë, por ne I vendosëm plumë për të zhytë, sepse së në basë ligjit Arkimedit e dinë Sicili që ajo ena që do të zhytët, do një peshë barabartë në ujnë që do të zhvendosi. Ujë që zhvendosa ose kubikët e asaj ishin ke 257 kg e fjallë dhe ishim të detyrum. Me gjithë atë, bëm disa prova, unë kam
disa fotografi dhe dolën shumë mirë. Po ajo më kureshtarja ishte sepse ne vendosëm, ishte propozimi jonë që vendosim një silur ke kjo mini nëndece që mund të qujmë sepse gjësia saj do arrinte ke 18-20 metra, varet pastaj se si do shkonte puna e silurit. Sepse silurin kuptohet që do ta meshim gatshëm nga këto që kishin to katra silirus. Në fakt, zëvend ministri i atëhershëm na tha që silur të vegjël kanë avionët. Ku erdhi puna e mohojnë, tha, jo, s'kam thonë. Po mirë, s'kishim problem se në letër ishin akoma, e zmadhojshim edhe vendosim atë për ta vendosë në poste në vene kyç që të bënte të mundur mbrojtjen e dheut me ato mendime si që ishim ne në atë kohë. Po. Zote i Thoma, hapsira në Nujore është një botë më vetër, e ta quajmë kështu. Është e pamat, po aq bukur, mund themi që është edhe mrekullueshme në varësi të asaj çfarë kemi parë në fakt në ekranet tona. Si do ta përshkruani ti, si një zhytës i hershëm, si një notar i hershëm, si një teoricien e themi kështu në përputhje me atë që keni ndërtuar? Faktikisht janë të vërteta të gjitha ato që thua. Por nuk janë mundësi të për realizimin në vendin tonë hapërha, sepse janë neglizhensa të tilla, që njerëzit, i kanë vënë njerëzit në ato vende që nuk mund të bëjnë dot asgjë. Unë do të them një gjë, mbasi i shoh gjitha këto gjëra bukura që janë aty, arritëm që të krijonim klubin e aktiviteteve në Nujore, të Durrësit. Dhe më shumë peripecinash që hoqëm, arritëm që ky ekip, ky klub, të bëj dhe antar i KMAS-it, Konfederacion Mondial Aktivitetit së Bakve. Dhe morëm të gjitha direktivat nga ata se si duhet ta konstruksionim klubin. Për këtë arsye erdhën vet ato, në kohën kur zoti Arshile ka qenë kryetar i bashkisë në Durrës, morëm disa herë kontakt bashkë me ata, sepse dhe ata donin që të dilte një gjë serioze se dihesh që në qofë se do aprovoj, do të bëj një aktivitet shumë i madhë. Vetëm dy gjërat vogla do të them. Për të bërë kampionatin e fotografisë në Nujore, do të meshin pjesë me qindra ekipe. Po se cili ekip mund të kishte 2-3 vetë. Dhe kudo që ti drejtoj ata do shkonin. Përveç kësaj, do bëheshin aktivitetet të tjera, po të kësaj natyre, kush bën fotografin më të bukur të arkeologjisë në Nujore. Po. Edhe shumë aktivitetet të tjera, mund duket të qike edhe absurd të zemë, por ato edhe sot të kësaj dite bëjnë, për shembull, kampionatin e qitjes në Nuj, cilën e realizojnë në pishinë. Futen në pishin me pushkën e detit dhe kanë tabelën që marrin shënim dhe realizohet. Ka shumë mënyra. Ta thash këtë sepse nuk është vetëm bukuria e detit, si më thoshte një regjizor i televizionit tonë në atë kohë, mirë më thoma thoshte, ja, e bëm batiskafin. Por qarë do bëjmë me filmin, se filmi nuk bëhet këshu. Por e thoshe, po unë nuk jam as regjizor, as skenarist, as ashtu, ajo do atë vetat. Por jo, thote, disë e mendojnë,
është një sa I thotë sikur të zhytemi në të shkojmë në një lëndin, shikojmë disa lule të bukura atje dhe kaq. Po. Kështu që nuk do ketë ato vlerat më. Ndërsa unë mund të them që sporti nën ujë është një sport që ka kërkesa shumë të mëdha dhe nuk mund ta bëj çdo njeri që të mendoj pa lodhje, pa mund. Sporti nën ujë është aq efikas, aq I shëndetshëm, sa do dhe kujdeset më të mëdha. Unë po them një mbres juve, duke u zhyt në këto shpellat e nën ujit në jug të vendit, në këto në detin jon, kemi parë ato gjëra që nuk I shohim kurrë në det normal, me fjalë në jashtë në det jashtë, se komplet specie të tjera. Lloje të tjera me fjalë të gjithë peshqve, guackave, ka diversitet ka shumë sa mahnitesh. Është një gjë që të len me shumë mbresa. Qoftë ke këto shpellate në nujshme, qoftë dhe ke këto të tjera. Pastaj, ato që e ndjenë dhe kanë pasion, mjafton kur bëjnë një zhytje për shumë deri në 20 metra. Nuk po them për më shumë. Deri në 20 metra, vetëm të shofësh ndryshimin e ngjyrave të dritës. Sepse si dihet drita në çdo metër ndryshon drita e diellit kur hyn dhe vjen një moment mbas 12 metrave që duket pothuajse blu. Dhe objektet edhe gjallëshat marrin një ngjyrë sepse hum ajo ngjyra e kuqe që përzihet me këto dhe nuk kur ke baterinë e dorës elektrikun që ndesh janë gjëra spektakolare. Është shumë. Po. Zoti Thoma, është vërtet kënaqësi që mësuam diçka që nuk e kemi dëgjuar më parë, të paktën brezi ynë I ri, I cili nuk rritet, le të themi me këto gjëra të bukura që ju ndërtoni, dhe faleminderit që e that edhe për gjithë rishikuesit në këtë bisedë të zhvilluar në emisionin Dyra. Faleminderit për jush. Të nderuar të rishikues, ne ishim në minutat e emisionit Dyra, kishim të ftuar zotin Thoma Berberi, konstruktorin e batiskafit të parë, si edhe pionierin e mjeteve nënujore. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen e kushtuar në këtë emision, rishihemi në Dyrahun e Arçë minuta kofshim.